e pranova me do kushte. Pastaj thot e pranova, po vetë si korniz. Pastaj thot jo, situata ka ndryshuar komplet tash mas 24 shtatorit. Faktikisht është vetëm me usil rreth njëjtës gjohë që është asociacioni. Pra ju vjeni mendimi që është pranu tashmë? Absolutisht është pranu, sepse për ndryshe nuk i kishe pas ti sot të dalë asnjënin prej diplomatëve ndërkombëtar dhe me thonë që kemi pritje, po i kishe pas të kallëzu çka ka me hub tash Kosova ose çka ka me hub Serbia, nëse kishin me thonë këta që nuk jemi dakord. Mos e harroni, qytat njëjtit njerëz, që kjo qeveria e njëjtë ka thonë mas 24 shtatorit s'kanë më kuptim vazhdimi negociata pa sankcionu Serbia, apo? A kanë thonë qështu? A kanë thonë duhet me undryshu komplet gjithë shka tash? Sepse kemi situatë të rinë teren, apo? Dhe prej kësaj situatë me dhe me këfiton Kosova. Qysh ndodhi tash që e njëta qeveri, o ka e vazhdojnë të njëtin dialog, veç me intenzitet ma të lartë dhe me urgjens ma të madhe për me kriju asociacioni. Po i sejmë për mbajtë, zotë një rasi, qëfar mund të ketë... Se përfundohet, veç hajtë. Frashë, lutëm sepse kemë kohën kovizionet, a bëjmë pak ma interaktive. Çka mund të ketë ky plan i ri? Një asociacion, komuna më shumë i serbe, Kosova tha do ta prezantonte nëse nuk shkel kushtetutën. Në anën tjetër një rezistencë serbe duke kërkuar një lloj pushteti të tretë. Dhe tashmë një plan i Bashkimit Evropian. Çka mund të sjell kjo? Më pak ose më shumë se ajo që ofronte Kosova? Unë nuk besoj që as ndërmjetësit mundën me ofru diçka më shumë se sa ato qëndrime që i kanë mbrojtë që nga janari këtij viti të këndej. Sidomos analiza e përbashkët e dy diplomatëve amerikan, Escobar dhe Cholet, ku rëndisin tre parimet mbi cilat duhet të themelohet ai asociacion. Por unë me sa kam kuptuar sot, nuk është duke u diskutu ekskluzivisht vetëm asociacioni. Por është duke u diskutu komplet plani franko-gjerman dhe aneksi urit dhe mundësia se si duhet të zbatohet. Plutem, plutem, korniza e Bashkimit Evropian, korniza e Bashkimit Evropian, korniza e Bashkimit Evropian e përmend specifikisht pikën 7 të planit franko-gjermana, po, të marrëveshjes së urit faktikisht. Korniza, cilën dje qeveria thash bazë mirë për me diskutu, thët me theks veçantë në pikën e 7, që është asociacioni. Pra, mos bojmë tash këtu, mos provojmë me mbrojt diçka që nuk mbrohet. Për mu problemi është qysh është e mundshme, se faktikisht kjo është një sanci cili o ditë që 3 vjetë, po kur e thëshim na që 3 vjetë, na thëshim ju.